Prishtina, kryeqendra e Kosovës, për dy ditë me radhë ka pritur kryeministrin e parë shqiptar që shkel në tokën e ndaluar kosovare, pas gati një shekulli. Kryeministri Majko ka mbërritur në paraditen e së premtes, në bazën e trupave të KFOR-it. Ndodhemi këtu pas ardhjes së kryeministrit Majko, kryeministri i parë shqiptar që shkel në tokën e premtuar. Jemi pikërisht në sheshin Nën Tereza, përpara hotelit Grand Hotel, i cili ka strehuar gjatë gjithë kohës luftës mjaft gazetar. Në këtë moment sapo ka mbërritur dhe kryeministri Majko, për mëtej do të ndjekim vizitën e tij në të gjithë Prishtinën. Dhe pas një ndalese pushuese në Grand Hotel, vizita e pare e kryeministrit së bashku me një pjesë të kabinetit do të ishte ajo familjare. Shqipëria martohet me Kosovën, pikërisht, kjo gur i mirë ka shërbyer jo vetëm për lidhjen me fejes të vëllait të kryeministrit, me një studente prishtinase, por edhe për marrëdhëniet e mëtejshme shqiptaro-kosovare. Dhëndri Altin Majko dhe nusja Laura Ismaili, 23 vjeçare, një bjonde e hishme me flokë kaçurela dhe syze, këtë ditë kanë bërë dhe takimin e parë mes familjeve të tyre të panjohura. Ky është dhe fillimi një ere të re në rajon, mbase hapin e tyre do të përcjellin mjaftërinje të reja nga Shqipëria dhe Kosova. Por fqinjet e Laurës, pa ditur prezencën e kryeministrit shqiptar, si kunat të saj, janë treguar kurioz kur dhe është hapur lajmi, dhe janë mbledhur përpara pallatit që ndodhej në lagjen Dardania, për ta pritur atë në dalje. Por cili është impresioni i tyre nga kjo lidhje martesore? Ndodhem rastësisht në këtë rrugë, mirë po mora dhe shlajmi se këtu gjendet kryeministri shqiptar, pata dëshirën ta shumë përse afërmi. E dini arsye në ardhjes ti këtu? Pa i përmes shtypit parafërsisht, nëse është e vërtet diçka e tillë. Po, çfarë për shembull dini? Çka di për fejesin e vllajit të tij me një vajzë shqiptare kosovare. Edhe si ju duket kjo fejes? Ma gëzim, ma të mos ka. Edhe kënaqësi, edhe gjithçka. Edhe mësi, edhe në kombet, edhe vllaznore kret. Shumë e bukur kjo. Një lidhje e cila shënon rënjën e murit të dytë të Berlinit në Europë, duke treguar botës se jemi një komb dhe kemi një qendrim. Pas dhënies së fjalës dhe kërkimit të dorës së Laurës familjarisht, kryeministri Majko do të ndiqte në vijim si agjendën e përcaktuar tashmë me takime zyrtare. Vizita e parë ishte në djegjen e shqiptarizmës, nga ku kanë dalë politikanët e Prishtinës. Ishte ky takimi me dekanët e fakulteteve, ku kryeministri Majko ka theksuar se një hap kryesor për ta nxjerr këtë kult dije nga gremina që donte ta hidhte Serbia është që studentët tanë dhe ata kosovarë që flasin të njëjtën gjuhë duhet të përdorin dhe të njëjtat libra. Mëtej kryeministri u ka premtuar si ndihmë këtij universiteti ardhjen e mjaft pedagogëve tashmë të dalë në pension të gatshëm për të punuar këtu, dhe sa më shpejt arrihet shkëmbimi i pedagogëve mes Shqipërisë dhe Kosovës. Një ditë mjaft e ngjeshur me orare dhe takime, e cila do të pasohej me atë Majko Qose, ku ky i fundit e ka quajtur ardhjen e kryeministrit historike. Shoh një realitet të ri, ka thënë kryeministri, që është sjell nga bashkësia ndërkombëtare dhe djemt kosovar. Në këtë takim Majko ka kërkuar hedhjen e idesë për përpunimin e një strategjie të re të politikës shqiptare kundër çdo lloj shfaqjeje anarkie dhe më pas kontakte më të ngushta me Tiranën. Po në këtë bisedë me Qosen, Majko ka dënuar ashpër dhe publikisht të gjithë ata shqiptar që arrin të krijojnë probleme me bashkëjetesën. Shqiptarët duhet të dinë të dëshmojnë që punojnë për qetësi dhe paqe, ka thënë kryeministri. Më pas janë zhvilluar takimi të veçanta me shefin e misionit amerikan, me shefin e zyrës së OSBE-s në Kosovë Dan Evers dhe me ministrin e informacionit Jakub Krasniqi, ku sërish janë diskutuar ardhmëria e Kosovës dhe zgjidhja e pikës më të nxehtë që është Mitrovica. Po ka obligim politika ndërkombëtare, po që se nuk dëshiron të degenerojë situata politike ushtarake dhe në përgjithësi sigurisë në Mitrovicë. Zoti Arbërsi, shikoni vizitën e kryeministrit parë shqiptar që shkel në Kosovë. Tash më duket se nuk është më andër kjo punë, po është një realitet që do të pasoj me realitetet të tjera. Mas kryeministri këtu do të vinë njës të kulturës, njës të artit, gazetarët, sportistët, njës të zakonshëm që dëshojnë të kalen në vikendin në Prishtinë. Tash fillon normaliteti jetës shqiptare në Ballkan. Më pas është zhvilluar takimi me Rugovën në rezidencën e tij, ku janë diskutuar edhe njëherë halka e pasgjitur Mitrovicë dhe çështja e bashkëpunimit. Rugova ka premtuar reformimin dhe forcimin e partisë së tij. Pas kësaj bisede, vetë Majko dhe Rugova kanë dalë me një deklaratë për gazetarët. Po është një gëzim i madh, po ashtu falenderova kryeministrin, popullin e Shqipërisë dhe qeverinë për mikpritjen që ju kanë treguar kosovarëve gjatë kohës së dramës që ndodhi në Kosovë, dhe fal Zotit edhe Shteteve të Bashkuara e Evropës dhe gjithë bashkësisë ndërkombëtare se Kosova plot dhe është e lirë dhe i dëshiroj mirë se ardhe kryeministrit në Kosovën e lirë. Po ashtu
biseduam edhe për disa temat e bashkëpunimit dhe të bashkëpunimit konkret që të ndërtojmë, kryeministri do ta thot, autostradën prej Durrësit deri në Prishtinë. Ju faleminderit shumë dhe do të vazhdojmë bashkëpunimin dhe qarkullimin e lirë, një bashkëpunim të lirë që dhash Zoti dhe do të punojmë të mos ndërpritet kur. Mendoj që takimi me Zotin Rogova është pjesë e takimeve që kam pasur si kryeministër në vizitën e parë që një kryeministër shqiptar bën në Kosovë. Sigurisht arsyetimet janë të shumta. Qeveria e Shqipërisë respekton historinë e Kosovës, klasën politike të Kosovës dhe padyshim Zoti Rogova zë një vend të rëndësishëm të respektuar në këtë histori. Ashtu siç u shpreh edhe presidenti i Republikës Kosovës, për mua është një kënaqësi të them që në këtë takim të parë, përballë asaj çfarë po rivlerësohet edhe nga pakti i stabilitetit, të dy momentet shqiptare të Ballkanit, Kosova dhe Shqipëria, do të dalin përballë opinionit ndërkombëtar me një iniciativë prioritare që ka të bëjë me të ardhmen strategjinë e mbijetesës sonë si komb, e lidhjeve tona si komb, për ndërtimin e një arterie nga më të rëndësishmet, siç është ajo që do të lidhë Durrësin me Prishtinën. Agenda më tej vazhdon me një konferencë për gazetarët dhe njëkohësisht me botuesin e kohës ditoreve ton Suroj. Kryeministri Majko është shprehur se rimbledhja e delegacionit të Rambujes do të bënte të mundur vazhdimsinë e bashkëpunimit. Në takon e shqiptarve, ka thënë Majko, të ruajmë qetësinë në këtë fitore të shekullit të shqiptarve. Ngjarjet e Mitrovicës treguan që ka shumë gjëra për të parë me kujdes edhe nga ana jonë si shqiptar. Kujtoj që ata shqiptarë të cilët u konfrontuan për arsye që janë të njohura nga opinioni publik, do të ishin pata ushtar të cilët mund të humbisin dhe jetën nëse Këshilli i NATO-s do të vendoste për ndërhyrjen e trupave toksore në Kosovë. Kam dëgjuar shpesh që flitet se midis faktorëve politik në Kosovë ka ndarje. Unë mendoj se nuk ka asnjë lloj ndarje. Sigurisht ka një moment heshti, ka një moment reflektimi, por kjo është mëse normale po të ketë parasysh trauma e madhe që ka kaluar jo vetëm Kosova, por dhe klasa politike e Kosovës. Unë ndiej për obligim të them që ai delegacion i Rambujes duhet të rimblidhet dhe të bashkëpunoj me atë intensitet që bashkëpunoj në Rambuje, sepse realisht unë do përsëris atë çfarë është thënë nga të tjerë për para meje. Shpesh paqja është më e vështirë se sa lufta. Dhe aktualisht paqja në Kosovë, ajo që e pret të nesërmen e marrëdhënieve midis dy momenteve shqiptar, Kosovës dhe Shqipërisë, është shumë më e vështirë, por po kaq e rëndësishme mbi këtë vështirësi që ndron bashkëpunimi midis Tiranës dhe Prishtinës. Tani besoj që do të më falni që sot u përgjigjem pyetjeve, por më duket se gjëja më e këndshme është të bëshin shtitje tani në rrugët e Prishtinës, të shkosh të pish një kafe me vetonin në një Prishtinë të lirë, të takohesh me Thaçin, të bisedosh për të ardhmen. Mendoj që kjo është jam e bukur që mund të bëhet sot këtë natë në Prishtinë. Dalja në bulevard e kryeministrit Majko është pritur mjaft mirë dhe është shoqëruar në këmbë nga mjaft të rinj dhe familjar, të cilët brohurisnin Majko Majko. Ideja më konkrete gjatë gjithë këtyre takimeve është hedhur nga vetë Majko për hapjen e një përfaqësie në Prishtinë, e cila do t'i shërbente mbajtjes së kontakteve mes Shqipërisë dhe Prishtinës. Kjo ide është hedhur gjatë takimit të fundit zyrtar me kryeministrin Thaçi, i cili e ka mbështetur këtë ide që forcon raportet midis dy vendeve. Pas mikpritjes së idesë, kryeministri Majko ka kërkuar menaxhim të kujdesshëm të situatës në Mitrovicë dhe bashkëpunim më të fortë me autoritetet ndërkombëtare në Kosovë. Ky do të përbënd edhe takimin për mbyllës zyrtar të ditës së parë të vizitës në Prishtinë, i cila pasohet të nesërmen me një tjetër vizitë në familjen e Adem Jasharit në Prekaz. Tek Jasharit kryeministri është ulur popullorçe dhe po ashtu ka biseduar edhe me ta. Fshati Prekaz është shkatëruar gatitërsisht. Kjo është shtëpia e Adem Jasharit dhe pasi është parë situata, kryeministri Majko, së bashku me një pjesë të kabinetit të tij, kanë vendosur lule në varrezat e fshatit ku prehin të rënët e luftës. Këtu shënohet dhe fundi i vizitës dytitore të kryeministrit të parë shqiptar në Prishtinë, i cili përcillet për në Shqipëri nga banorët e Prekazit me breshëri armësh. Ky një zakon nderimi.